Po me pret që është një sot për me dal me pije. Duke qenë se sot mesdite do ikim me Angelinën edhe me bashkën time në Milano për të takuar Alicien edhe për të kaluar një natë atje. Ashtu të tregoj se sa trajs, se sa rraqja kam marrë me vete. Se më njihni një çik, një çik, një çik, e dini shumë mirë se unë vdes, mbaroj për të marrë me vete 3000 trajsa edhe thjesht për një ditë të gjysmë. Duke qenë se nesër do ikim në pishinë, kismet Zotit, trajsa parë është kjo që përdor për plazh edhe për pishinë. Kemi një parë sandale, pishinën e plazhit. Një edhe ja dy kapsa flokësh, por jo më shumë. Në trajsën e dytë pastaj kemi krejt gjërat që mund të më nevojiten. Kemi larsin e fytyrës, kremin e trupit, kemi karikatorin e telefonit, këto letrat e lagura, setting spray, make-up, pasqyrën për të bërë make-upin, edhe shumë shumë budalliqe tjera. Edhe të trajsa e fundit, normal që kemi rrobat. Ja se si duket çanta, është jo plot plot, po plot. Këtu mrena kemi një set, dy body, një fund, fund pantallon, një këmish lino, një çantë tjetër, sa aksesore, sigurisht pijamat. Edhe rrobat e banjës, ose nesër do ikim në pishinë, kismet Zotit. Do iki të ngarkoj makinën time dhe të bëj gati për këtë mini udhëtim dhe i pus shumë.